Çdo person ka të drejtë në privatësi. Ndalohet ndërhyrja në çështjet private apo personale të cilat nuk kanë ndikim në interesin publik. Rrëfimet për tragjeditë personale duhet të paraqiten me kujdes dhe mirëkuptim nga mediat. Ata që janë prekur nga tragjedia apo pikëllimi duhet të trajtohen me ndjeshmëri, respekt dhe maturi, duke respektuar privatësinë e plotë të tyre. Bisedat ose intervista telefonike nuk do të transmetohen pa e njoftuar palën tjetër paraprakisht, përveç rasteve kur është fjala për interesin publik. Ndalohen sulmet personale, siç janë ato në ndershmërinë, integritetin apo cilësinë personale të një personi, institucioni apo grupi të identifikuar në çështje që nuk kanë të bëjnë me interesin publik. Ndalohen programet që kanë qëllim të keq, përmbajnë kritikë të padrejtë apo sulm ndaj një personi fizik apo juridik. Paraqitni shqetësimet tuaja në lidhje me përmbajtjen e programit të caktuar tek Këshilli i Ankesave pranë Autoritetit të Mediave Audiovizive.